Shangai është zgjuar I qetë këtë fundjavë, pa zhurmat e fëmijëve në parqe, pa makina në rrugë e madje pa njerëz fare. Në zonat e vendosura prej javësh në karantinë, edhe pse në 24 orët e fundit nuk u regjistrua asnjë rast I ri me Covid, në një përpjekje të jashtëzakonshme sipas autoriteteve për të mbajtur nën kontroll betejën me virusin, që duket se ka paralizuar qytetin me 25 milion banor. Rrugët e qytetit të dytë më të madh të Kinës janë mbështetur në nisje të një fundjave të gjatë pushimi me rastin e 1 majit, me festimet që duket se kanë vendosur autoritetet shëndetësore në ankth, pasi do të duhet të ndjekin me përpikmëri masat anti-Covid. Ndaj, Shangai nuk feston. Shqetësuese situata mbetet edhe në kryeqytetin Pekin, atje ku prej kësaj të shtunë ka nisur raundi I tretë dhe I fundit I testimit masiv të banorëve. Kështu autoritetet do të mund të frenojnë përhapjen e virusit para festimeve të 1 majit. Ata që do të vizitojnë atraksionet turistike janë testuar të parët, edhe pse kryeqytetasve është kërkuar të mos dalin nga vendi këtë fundjavë. Dy vite më parë, kur nisi pandemia, të gjithë ishim shumë vigjilent dhe të kujdesshëm, madje I mirë kuptonim edhe masat. Qëndronim dhe në shtëpi të izoluar, por tani ndoshta sepse u bë një kohë gjatë, të gjithë jemi lodhur. Duam të dalim jashtë të kënaqemi. Mendoj se njerëzit janë më të rëndësishëm. Qyteti jonë ishte I mbi populuar dhe sot është bosh. Nuk e di se si ja kemi dalë ta menaxhojmë, ndaj sot jam shumë e trishtuar. Shumë bllokë banimi janë mbyllur që të mos lejojnë banorët të largohen. Kinemat, palestrat e librarit si dhe disa qendra tregtare janë mbyllur për këtë fundjavë, duke lënë si mundësi argëtimi vetëm aktivitetet në natyrë.